Dosta, jena këtu në Gaming Ship TV bashkë me Lopi Gaming TV. Për shëndeti Ali. Ku jeni Dosta, mirë selam në Gaming Ship TV. Jam unë këtu me Ultim, jena të lukë që se një piqof. Shkëm bëmë bërë të shka me pjesë, se jam vëllu. U halla ko më ka shkën. Të lijet e bre? Qaj që e ka të mytë. Këtë thët bira unë e bëj... Uuu, që keni mëjtë qëto? Ho, ku e kam prish, bëlla. Gjëna. Do s'ta më falit... Ma po, dorë jam, të bëj një që jam kitë parë. A jeti shkë e që të mëjtë? Pa për mëjtë të lështë. Qysh? E mëjtë, yes, yes, yes. E mëjtë, e mëjtë, e mëjtë, e mëjtë, e mëjtë, e mëjtë. Ta marrë... Hajde be kur dush. Gjesë tash për du. Gjenë të rriti krizaj. A kjetë i shky? Njonën e myta, ty të myta. Aha. Anë... Për pak kësha mytë dhe ty. Në kështë e mytë. Të shakon një dhe për? Aaaa, shta shka lëzëj! Ua, sto për ma se unë! Ua, dy me dy, ua, ka dollë, s'ka sojena! Dalë që edhe në ty! Po dalë me ty! Dullja me Alim, do s'ta? A me mu dullja? Po, me ty, vëllë. Dua një dykë një apë, një ndjollin, dua një dykë një. Qa i e tisa me qëkë i e tisa? Këmë apri i fyrë, këtili. O, qësh, më ka mytë. O, gjësë që qësh, në këtë vetët më keni mytë në qëtë qësh. Mëra me muna, mëra të qësh, mëra të qësh. O, a i e shkë dhe olë, që i e para me. O, i e mytë në mëte. Qa shkë i ti? Po, që? O! O! Mërë dha skëtë. Aja mirë që shtë me, aja mirë me shëtë ganënë. A, fërët një di, e të shkëm për ftyre. Ja, të kësha mujtë me të mytë. Po, Alje, fëllë pak ma shumë se s'pënijësh. Pa kishë, me së të të dera për rritë. Alje, fëllë pak ma shumë se s'pënijësh. Së të të dera për rritë, dhe. Hallo ma shumë. Po, së të të dera për rritë. Bravo, që ashtu me bocin, gu e bocin, me vjetërim. Do s'ta dhe që të ramë do dhe pe krytë, na? Fuuu! Uone, uone, një e ki... Do dhe parë, në fanë. Do s'ta... A i këtëm qëllë që shpallujës? Jo. Do s'ta këtu pe përfundojnë vidën, shpesi që ka pëlqy, shihmi vidët e rovës. Tung, tung! Notën e mirë.